Asta joadă. Băi șoca, să stai aici, băi. Haide! Ia chitară, retun, să te iei bine chitară. Băi, nu, mă împire. Di. Retun. Po fi zamunică, să-i bie, ti? Në fillimi, ja? Orë, në fillimi, bëja. Në fillimi. Again. Wow, që ku bënë, më bërë? Po bëj një qenë rrugësh. Po ku ka qenë kjo kënga, më bërë? Po kjo ka një... Keter? Bulk? Êshtë bulk ti? Êshtë kuku mjaçka? Po që bëj unë, më? Ti bëj zilprën! Po sërkave në pëndut? Jo, e bëj zilprën. Nga fillimi. Ej, nga fillimi, e? I sa bukre bënke, që është kjo? Kjo është bulk ti. Bulk? I shartuar me keter. Ah, oke. Lale, nuk dita bëj zelë për në të tonë, për dy sytë bërë, nuk dita bëj mërë. Po me më bëj një zelë për që nuk fletë. Okej. Fatos na nona mungonte Shumë e voj për të Por nga vina s'na të gjonte I kam përmë Te ti Hajde o fatos Mos në lërë vetëm është të tjekë Ja, ja, po vjen fatosi Po sa të gëzuar jemi Një duar të pire të fort për Julian Deda, Gentian Zenelaj, Erman Mamaji, Lisa Kujomsa, Eldin Bajko dhe Zanina! Zonja dhe zotrin, kjo ishte apartamentin për puntatën e sotme. Takohemi të djenën e ardhme vetëm në Vision Plus dhe të hënën në Tring Digital, në Tring Ship, në atë në mirë dhe akalofshi sa më bugër! Yeah.